Hajde, hajde. Shife tani, ishte ujku, prit ta tregoj babi prallë. Ishte ujku, edhe po ecte në rrugë, ujku. Ishte shumë i uritur. Edhe pa një beb të vogël. E pa atë bebin dhe lëpiu gjuhën kështu. Ma e pa ujku, lëpiu gjuhën kështu të keqen babi. Ja boni sa i mirë që ka ky me hëngër. Ky fëmija vogël. Mia, ku Mia? Jo, fëmija, fëmija, jo Mia. Ma ku Mia? Mia në Afrikë, Mia, ai se Hajde Mia. këtu. Hajde në gjoj, në gjoj prallën. Ishte i ujk të keqen babi dhe po kalote xhiro. Edhe pa i beb të vogël. Kur e pa bebin, nxori gjuhën të keqen babi edhe e bëte kështu. Mami, ujku. Mami! E ujku tu. Si bën ujku? Ujku kur shef, ku është gjatë, mirë, ja bën kështu. Sa i mirë. E ne, o Camaj, përshëndete pak Camaj, o Camaj. E të të të. Camaj, Deme. o Camaj, gjuja i ujk denarës, rë. O Camaj, gjuja i ujk. rë. Spider-Man dua. E ujku. Tani do Spider-Man a ujk, rë. Po. Ti themi, Ujku. Ej, jo djalë. Tani ishte ujku të keqen babi edhe po kalote, po shumë shpejt. E në pa këtë kalamarin e vogël tu ec. Ja bëni gjuhës shumë. Sa i mirë. Edhe e hëngri. Kur e hëngri, shkovi pastaj babi e kapi ujkun e rrafi. E ne doli pastaj ai bebi prapë të dos. Si e ke emrin ti? Ronaldo. Si e ke emrin? Nalo. Denaro. Qa punë e bën babi jot? Te pja mimi. Qa punë e bën babi jot më dha? Te pja mami. Ose kryj unë tash orë, zhuc. E ti. Ja, është turp ashtu. E, po jo, po jo, ashtu s'është keq. Ta ujku, kush fut gishtat e hunët i ha ujku. Ha? Kush fut gishtat në hunë i ha ujku direkt. S'pyt ai. Po fute gishtat në hunë, Ka qylle. ke qyre. Ha. E po fshive farcolet. Hajde fshi mami. I ke fshin mami. Pse herë pas ke qyre, pse herë do ke qyre ti dhe futesh gishtat në hunë. Farcoletën edhe shpejt. Shpejt. Mami, po pja. Era fama, thot njëri, do marr motrën tate, vllai ta nxjerr thuaj, ke problem ta nxjerr motrën. Hajde. Qylla. I fshive qyrët? Po. Okej, ul ashtu. Tani ky ujku ishte shumë, shumë, si më thënë, ujku mirë, e kupton? Falte. Të shifte ty për shembull? Po. Nuk të hate. Të shifte ty ujku? Po. Nuk të hate, të falte. Hate. Or të falte i herë, nuk u hash, herën e parë, shpëtosh. Herën e dytë, Po. herën e dytë, hante. Na. Tani çin do më shumë ti, babin apo mamin? Shiko këtu. Mami E, doj. babin do kise ta çoj te ujku. Çin do më shumë? Çin do më shumë, babin apo mamin? Mami. Mami, ik ço, ik. Ik. Hajde te mami jote. Ik te mami. A do mami? Hec, vazhdon. O jeta ime. A do mamin, me vazhdur. Shpirt, mami. Do kem bashkë me me. Me kë do flesh ti, me mamin apo me babin? Mami. Po flete me mamin, mami nuk trego pralla, unë tregoj pralla. Tregon mami. Unë tregoj pralla me uqëre, me lepuje, me mace, me qene. Ke lloj prallash. A ujku. A ujku natë. Hajde ta tregoj prallë shu të lezetshme. Ta tregoj babi një prallë. Ishte një ujk edhe ishte me rrësë 6. Hajde këtë ta tregoj. Disa Ta tregoj babi. Hajde këtë, disa prallë e bukur është. Kjo prallë. Hajde dëgjoj këtë. Hajde dëgjoj këtë. Ishte njoni i ujk ishin babi. E në po ecte rrugës. Ec e ec, del një dele vogël. E di qa është delja? Ha? E di qa është delja? Do të pja muzës. Kush? Muza, dua muzën. Mi, pastaj dhe i kësha ti. E, Angjone, hajde Ka këtu. kaluar ora, o gocë, mos e prisho. Tani, e, si sillet ajo edukatorja të kopshi? Ha? Të ka rraf një herë edukatorja? Po. Pse? Dav. Pse të rrafi? Lafi të buka. Të rrafi të buka? Po jo, ma edukatorja jote është shumë më mirë, nuk të rrefa, pse Jo, rref? jo, buse, ku busa? Qa thotë? Buse. Të bythë. Të bythët. E, po të bythët mirë ta ka bërë. I kush? Buse. Qa thotë? Ku busa? Ka rraf të bythët. Ku busa? Qa thotë, mama? Busa babi, kush? Bytha babit. Po. Kush? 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 S'ka byth babit keqen, i ka shit. Ha? I ka shit bythët Ke babit. lënë bixhoz. I kam lënë bixhoz bythët keqen babit. Kush? S'kam byth. Ue, te. E, gjo këtu. A ke shoqe ti të tek u pse të bë? A ke Jo, po jo, është mbrapa gjynaf e burr. Babi ta të rraf. Puqe babi pak. Puqe po të faqe, të faqe. Të mamë dojqi. Tani çim do më shumë, ti babin apo mamin, thët vërtetën. Mamin! Ik. Qarkullo. Hec. Qarkullo ndej. Po jeta ime ti. Nuk marri të RS6, nuk të hypi. Doja me vënë targën denara dhe t'ja vej mason. Pa lem do më shumë masoni se ty. Unë do të pja vete. Do ikësh te shtëpia jote? Po. Ku e ke shtëpinë ti? Hajde këtu tregoj pak shtëpinë. Hajde këtu, hajde këtu. Tregoja pak. Ja, Ku e ke shtëpinë? Tregoj pak babi ku e ke shtëpinë. Ku e ke shtëpinë? Vete. Tregoj babi ku. Hajde pak këtu, hajde pak këtu që t'jap lodrat. Hajde këtu. Ku e ke shtëpinë? Si e ka emrin lagja? Hajde këtu te kamera. Ku e ke shtëpinë? Ku e ke shtëpinë, valla? Ja, jo të mi. Ku e ke shtëpinë? Trego ku e ke shtëpinë. No, no, Ku e ke shtëpinë? Elias. Allias. Po, Me ke rrinë Allias ti? e bien. Me Bejen. Po, E do Bejen ti? po, A të ka rraf në erë Beja? po, laf. Të ka rraf? Po, Po ti çaj ke thënë? nuk laf. Çaj ke thënë Bejes kur të ka rraf? Të pja imi. Kur, si e ka emrin kjo kuklla? Ha? Kuklla, si e ka emrin? E bubu. La bubu. Ha? Po kur të rref Beja, çaj thu Bejes ti? Shifel, Fisnik Syla. Miau. O Fisnik Syla, o trujt zoti familjen, o bablok. Piu. Ta rujt zoti familjen, o çuna. Nesër më keni live me Fisnik Sylën. Se kena pa ca, janë to emisione to piranja, to motër shimat, e piranjave, ta pidh motrat që ven gjoba. E ne kanë dash me ja prish emrin. Mos i bë Fisnikut. gjëra. A kupton, tu të i bësh gjana. Për kuk familje se njoh unë Fisnikun personalisht. Ta thy kaptinën në lekër. Mami. Më ka ardhë mu në Gjermani me 4 bodyguarda, me 2 Maybeka, shumë e shumë. Ka lek me thy kaptinën. Biles, ti marrë një lek borxh. Ta shohim masoni. Masoni s'është tu, e kena qu... Ku është masoni të nërë? Të pja imi. Është shtëpia ime ajo, pastaj është shtëpia jote. Po Fisnik, ta rujt zoti fa... Oh, që të po është të marrë në dhëmë? Ej. Po ti që më shajte me adres facë, nuk kam hy këtu me të sha, bis. Këtu me të sha, po. E kupto bese. Pati meni. No, e Molti. Qa the? Jo, qita me. Qa the se nuk e ngjova? Qita me. Shqitëmën. Po. Kujt me i shqitëmën? Ujkut. Ujkut, po. E po gjymin. A një ujkun e sërrikut? Jo. A njoni në TikTok, a se ke pa? Unë o fare si ta morë. Ej, jo fjalë pista thashër. Do të shkurt veshët ër. Kush t'ka mësu ty me sha fjalë pista ër? Si ta me. Ore, qa të thënë ër? Ti e çuni mirë ër. Qa të bërë? Rrugaç do bëhesh ti ër. E ke babën rrugaç. Si ta me. Urtë ër. Si ta me. Shitëmën. Pa. Kush ta ka mësu ty këtë? Kush të ka mësu fjalët e pista ty? Mami. Mami. Po. O ti ta drejs. Se ke njerë. Pse i rrene? Pse rrene? Ui. Qa është ky? Ah. Qa është? Spider-Man. Spider-Man. Po. Ta marr unë? E kishe imja. Nuk ta jap më. Nuk ta... Lutem, Kozi, mos e bë me çfarë. Rësa Spider-Man i bukur, lesh dhe flej me Spider-Manin sot. Nuk ta jap. Nuk ta jap Spider-Manin. Po! Na, na, na. Ik. Ço ik, fli me mamin. Ço. Unë do du masonin më shumë. Është më i mirë mason. Kozi rri urt. Tani që në duan më shumë, ty apo masonin? Të dy. Mami. Mamin. Jo, babi. Babi. Do babi. Do babin. Pa. Nuk e do mamin. Jo, që kë do ti? Babin, babin, sot marr lotra. Kë do ti? Babin, babin, babin. Kë do Babi. ti? Babin. Okej, mirë pash. Ika unë dhe masonin. Jo, fal, fal. Do mami. Do mamin. Mirë, ik të mamin. Qëro nga. Qo, qëro. Ik, me rroba të vetë. Qëro. Jo, fare, nuk të dua më. Ika ti te babi. Atë Jo, su nuk e dua më, tha dua mamin, nuk është i qëndrueshëm. Është pa bazament. Mami do. Jo, ik të mami, a do mamin, hec. Qarkullo. me këtë flesh gjumë ti. Me këtë do flesh gjumë, me mamin apo me babin? E mirë, pra, me babin nuk do të marr as lodra, as do t'ipin makinë, as... Të marrë të gjitha. Jo, mami nuk të Mami blen të gjë. shumë gjëra, ti e di që mami ti blen të Ti e di që me po e pa të kesh me babin, e, problem. Mami veto. Po, shumë do të blej mami më shumë. Jo, të kinjen, është shok. Do të blej unë edhe dy herë më shumë se mami. Jo mami dhe Po mami ka për të ble, po unë kam për të ble edhe tre herë më shumë se mami, për zotin. Jo. Si jorë. Pashim, thu mua. Bye bye. Bye bye. Shaj babi. Sita. Shajt e babin. Lumë të bytha. Mirë më shaj, s'ka gjë. Po mirë, po kur të vish nesër të mu? Do vish nesër? Jo, fare. Nesër. Do afrohesh nesër këtu? Po vi. Ja, nuk të marrë mo, ik, do marrë vetëm masonin. Mami, ka mami zemër ty. Do shtrimi. E, a, masoni, ja, tani do iki babi, do marrë masonin dhe fle me masonin, rahat, rahat. Ku do ta bleti me mami? Shqyqyri zotit i kam dy çuna, nuk kam veç ty. Është mason. Beja ka ik, Beja, a di ku ka ik Beja? Ka ik me pushime Beja, gjyshja, t'la vetëm. A, gjyshja, a, ti e shajti Bejen. A e shajti Bejen. Tani kërkon Bejen. Ka Nuk... qenë Beja. E ke, qin do më shumë, babin apo Bejen? Je. Bejen? Po. Ore ti, që të thonë? Fiku pia. Jo, mi mami është në shtëpi. Beja ka ikër, ka ik Beja, nuk vjen më, është arratis. Do ikim tani. Hadi ikim. Ma. Jo më po ik. Thyt vita mari. Jo delito. Thyt sedi masonin edhe tash kam bej me denar. Delito të pia mami. Do rishtu të shtëpia mami. E, ka ram burg Bejar. Ha? Ka ram burg. Ha, jo. E ka ka policia Bejen, nuk del mo, 3 vjet. Kur të shkosh ti 6 vjeç ka me dal. Mami. Pia. Është shtëpia e Lajas, Beja. Nëse pia ime. Jo, Beja s'është e jote, tani ka marrë masonin. Shtëpia ime. Ka ndru Beja, ti do rrish këtu, masoni atje. Se mos ta lejmë Bejen vetëm, se gjynaf. Si ta leje Bejen vetëm? Mami do të pia. Por Beja ka marrë masonin, e, nuk do më ty, është. Ha? S'do rish me mamin ti? Ha? S'do rish me mamin? Ore, Beja nuk do më ty, o shoku, mos e ki menin mo, ka marrë masonin. E si gjumë të pia vetë. Po. Do ikim. Ore, nuk do më Beja ty, ore, ke maru punë ti, o shok. Delito të pia mami. Do rrish në shtëpia mamit. Hadi të vi. Pa. Bravo, pa, bravo. E si gjumë. Po, flem tani. Ku e ke filipinezën? E kena përzën, e kena përzën. E kena nxjerr. Këtë. Ja këtë. Qa filipineze kari me, po ku di me majtë fëmijë filipinezët, majtë fëmijë si me majtë në pitbuller. Filipinezët janë të mira me majtë në i qenër. Ku e vera? A disa verë kam pi me rëpshim, duket vetja si Totorina, më vdekshira. Po Denara, a do vish të rish pak me mua, më? Jo, mirë, ma ik mos ta shofsha më bojën. Që janë këtu? O kozak thoshari, po i këtë cifre. U kuj la qetë të respektar. Të shifsha motrën pjellë xheloza se ju shiva motrat. Ju që më qani karin që shkruni këtu për audiencë, pidha motre, audienca, show here, pidha motre se po fusni gishtat në për bythe, në për goj, e më thoni mu audiencë. Ju se ju shiva fisin pjell. Qa ftyre o pidha motre, shkjo ftyre me vlerë, nuk o ftyrë rëpshimash, ju shifsha racën. Po qa, a kujtoni se e flliqi unë veten time për TikTok, a? I se ju shiva motra. Unë e kam fytyrën e pastër o pidh motra dhe edhe dikush që më ndjek mu ka për detyrë me, si me thënë, me u mburr, me thënë ndjek kozakun, a kupton, ndjek kozakun mburresh. Po jo ndjek unë një motër shim që o pidh motre, unë kur nuk i shoh këta pidha motre. Ka shumë pidha motre nuk i shoh. Qa ta shofer, qa ta shoh atë fytyrë rëpqim. Më falë se s'du me sha, du me bëne gallat varikare. Tani, ta pi dhe i got me ex edhe të flasim, se kam pi një pesë shishe. Ta pi këtë me ex, e të filloj muhabeti se nuk, sikur nuk po më delzoni e shifshara. Pri ta pi këtë është fullër. Kjo do më ulli tuç, me rëp shpije. Do më jep pa goditën, do dal tu kërku në për shpi copa varikaren. Se për herë e fshefin, nuk ka shans thjesht e shpia ime dhe mos t'jetë e fshef me i cop. Nuk ekziston. Nuk ka shans që në shtëpi time mos t'jetë i cop. E maj për herë rezerv. A kupton? Ta pi këtë dhe të filloj. Një minut. Po tu e pi verën si me qenë ujë. Qa shkujte ti me adresë origjinale? Bjeri me dorë të hypi morali lart. O ti kin Kosova se të pas kam follow valla, se isha tu të sha pa dashi. Qa ke o bish? Qa ke më unë tap ti vjem nga smo. A, më qove zemër, më fal. O bishe mos provoko lobje, për le pra unë tap ti vjem nga smo. Më le sot, kur t'jem esë nga smo, nuk të them gjë. Kur pi jam kar, nuk shoh mirë, të dulla, edhe unë do fort. Më le mos më ngacmo, unë super spa dja ta pi. Tani e rujta këtë gotën, mos me e pi, më detyrove ta pi komplet. Edhe ta shi muhabetin, varrikar. Na po e pi edhe shnet. Po. O që ja rëp si të bë kjo vera. Kola je tu pi, po mor pidh motre, po kola po pi. Kola po pi, o kar, kola. Kam ble, tani do të ngjoni këtu ju çuna, mos ma merrni për keq ju shokët e mi, ju njerëzit e mi që ju, ju kam për zemër dhe ju du, se kam shumë shok që kanë Lamborghini, kanë Ferrari, kanë e kam i shok që nënë motër është mreti i Shqipërisë, më vdekshin, e kam vllai e shok, për atë ja shi motrën, me thanë mushun dinamit, fut qia motrën, i hynë njërit në dasëm, ja shi rracën, ja bëj dasmën, hi. Edhe, a kupton, kam shumë shokë e shumë miq që kanë mjete të forta, nuk e kam për shokët e mi dhe për miqtë e mi me me si me thënë, me thënë që gjas me ju hap sfidë juve. Vazhdove ti dhe ja qifsha motrën, unë shtëpi time vazhdoj, sta shiva motrën ër. Pidh motrën, unë super tap, ti më thu vazhdove, o pidh motrën, a kam hy te shtëpia jote. A kam hy në shtëpi tate, po edhe në shtëpi tate me hy ta shi rracën. A kupton? Vazhdove ti, o pidh rrëfsh, unë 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 jam në punë kështu. Jam te lokali, tu bë muhabet, as as po të bëj gjë, as po të shaj, as po të gacmoj. Tani, Qa ka ky bunkeri, po puçër është se i qitë rëp. Rëp jam, ka dali puçër, qa që motrën, ku është problemi? Tani gjoni këtu. Lujeni mensh. A bash e pjetra se të më lush mensh ti. Më do kari, mu me lujt mensh e luj. Mos më ndash. Më falni. Nuk lun. Kam blej RS6. RS6. Kush ka hyp me mu në RS6? Kush ka hyp me mu në RS6 ka bë shurrën në brek. Ka shurru, ka shurru. Ka bë shurrën. Që parë mora, isha me shokun tim, se ishim të hëngër dark, dark familjare, me atë dakën. Dakën kam 8 vjet që e kam shok dhe kam shok familjar, në kupton. Ma njeh gjithë familjen, ja njoh gjithë familjen dhe e kam shok, shumë shok. Pavarësisht biznesit, që kena biznesin bashk, jo se kam unë dyqanin, po më pagun, a kupton, bëj biznes me të. Dhe e hypa në makinë, o, erdhi Semi Dubai. Do të më shumë kam kur vje Semi, se qini motë. Më çu herë në kampa, priti herë, se s'kan ardhë legena. O bat, po ku je mër Semi Dubai? Ku je, bablokër? Erdhi baba, thot. Semi është baba tën venit. O baba venit. Semi Dubai është bablok. Unë nuk du me më gjujt as gifte, më ka gjujt boll. Jam i knaqë me aq sa më ka dhënë mu Semi. Jam shumë i knaqë. Edhe normal që kur ta shoh Semin, ka me respektu 2 milion herë. Ama të qifsha rëp, qa ke? Do fam, ik se të shiva motrën, dili jashtë Tashi të shiva Denisa vallë. nxjerr pidhi tashi. Ik se të shiva fisin Tashi, pill motrë shim, të qifsha fisin goj. Motër shim, do fam, ta shi motrën, ta pi dhe i god edhe të shi rëp ty, edhe ju shi motrat edhe atyne që të shofin ty. O Fabio Dushku ta pi i god për një qetën, edhe për një qetën, do të më ngrejt në kamerë, edhe për Fabio. Edhe për një qetën, me rëp shpi një qetën më të fortë. Që ky Fabian, Fabian e kam pyraser, për kokë të naro se du fort Fabian, shumë djalë i mirë. Një djalë me norma. E gëzofsh makinën, thot se jemi Dubai. O ta angsha zemrën, o baca sem. Nane motrë sem, jam betu, po të kam shkrujt një 4-5 herë, a kupton, nuk është se mërzitem që s'ma ke hap telefonin ose mesazhet e këto gjëra se e di shumë mirë se sa i zënë je, edhe nuk mërzitem nga një person që është i zënë. Po të kam shkrujt, me rëp shtëpi të kam marrë për tatuazhin, edhe kam për të bë, për kokë dy çunave kam për të bë tatuazh. Pse je legjendë o bu? Si, Po. Shiko pak mos gjen atë telefonin se e ka harruar këtu. Shiko pak atë. Atja bëjmë gol. Ha? Atja bëj gol. Bëj shaka, po këtu më po e ka hum telefonin këtu, kush ka më javë telefonin? o? Jo, ta shikoj mos e gjen. O zemër, unë sa tap jam nuk gjetët veten time, jo me gjetë telefonin. o. Kam një kërkesë, thot, po mër bacër. Po mër bacër. Baca. Pa të shka kërkesë të thot baca. Shkomento bac. Semi Dubai. Madre. Qa makina ke marrë? Kam marrë i makinë hajdutash. I gjej telefonin e gocës, shpejt. O Dinar, hajde përshëndetje jo Semi Dubai, hajde këtu. Hajde këtu, hajde foli pak Semi tër. O, o Dinar, hajde shikoj, uqa ujku. Hajde shife, hajde shife. Ua, sa i bukur që ka dhe me i krysht vogël. Hajde, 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 hajde. O, po, po, prit, prit, prit pak. O Dinar, hajde këtu. er. Hajde. mama. Na, gjaj. Hajde këtu, më dha. A thirrë, më. O Dinaro. Babi. Po atë mos e po të kërko Semi, më dha, bilioneri tanë botës, më, hajde kështu, më. Tu lyp me stil, pa e jartë shifsha motrën, pje tu lyp me stil, se ta shiva motrën, kam i muj pa ju live, si ju shiva racën pjell, se s'jam të lënë shta motër shima t'i marrin lekët e mia, se ju shiva motrën, kam shpik TikTokun e ju shifsha rëp. Po qilë mërë të Si që thot Semi, a mund t'ju shi rëp të atyne që të shajnë, thot. O Semi, hajde këtu, hajde këtu. Hajde këtu shikoj pak. Hajde. Përshëndete pak aty. Thuj Semi, Semi, Semi. Thuj Semi. Bëjmë atë. Thuj herë thash. Thuj. Jo. Thuj mirë s'të kam qanë. Ik, Ta po, nuk. gjen më mirë. Thuj, thuj Semi. Semi. Semi Dubai, kështu kështu, Semi Dubai. Jo, jo, kështu kështu, Semi Dubai. Dubai. Bravo. Semi thirr edhe puçe. Puçe. Dubai tani nga koma. Puçe Semin. Puçe kështu, bëja kështu Semi, Semi thuj. Semi. Ik tash, jaq. Ik tani, vazhdo. O bac. Po ku mund t'i këtë në telefonin e zemër? Po ikë por se s'ka telefon, po, po i ka ra. Ka ra telefoni. Qa do? Akullore, s'ka akullore tani, më mirë është ora 2 e natës. Jo do të. E marrim nesër. Qa është ajo? Po bishe, do fol pak për bacën shtashër. 4.000 veta shkoj live, është ato pare. Are, o bishe, kjo është audiencë e pastër. Pa sha, pa bë, pa bë gjeste, pa fut gishtin të bytha, pa bë kështu gjënash. Ka harruar telefonin, e ke parë telefonin e kam i ti? I ka bulema telefonën. Mini Megaluxi Kozak. O, baca sem! Parsemi Dubai let mbyllet live. Telefoni jonë, i me mama. Evi. Ik Allah, ik, ik. Ik. Ku të ik, më ku të ik? Po ik nga dhoma juaj buse. Duro, fol tamam, ç'është kjo ik ik? Ç'e jam? Po nuk rritet. Kamarierja. Nuk rritet ku jam live. Semi. Nuk ka zemër telefon këtu, s'ka lënë shtu. Janë të naja sot. Meri dhe ik, meri dhe na. Jo, mama, mama, reta. Po nuk rrit dot kur i kam të shtëpisë afër. Do të jem tek ku. Epi mi ato una. Mama, me te imja. Mama, me te imja. Jo ju shiva motrën, kush e shkruani i mesazh të keq për Semin këtu ju shifsha racën të gjithëve. Edhe kush e thotë i gjë të keqe për Semi Dubai, ju shifsha motrat unë. O bish, i se t'ikin pak ca rob. Ngjoni këtu, kush e thotë i gjë të keqe për Semi Dubain, ju shifsha motrat krejtve. A kupton? Krejtve. Kushdo që e bën i koment më të vogël, RS6-ën. Ta vjen RS6-ën, ta iki. O lëpirës, po s'jam o lëpirës o vlla, mu më ka respektu o bishëm, ka qyt miliona shok, jam kokul para Semit tani jetën. Duhet m'ja dit për ner, po kush t'jep lek më burr, me i than kujt më jepi 100 euro borxh nuk t'japin, nuk t'nimon njeri sot. Njerëzit janë poshtër, njerëzit janë kur ke lek ta marrin krejt karin goj. Bë me shkit koma, asnjë nuk t'nimon. Po i kam provu, i kena parë, kena ngel edhe keq. Nuk është se në i gjë, kena pa dhe shok, kena pa dhe milionera, kena pa dhe shumë njerëz. Asnjë nuk t'nimo. Njerëzit janë bythqima, janë të pistë. Mu s'm ka nimu kush, përveç ca shokëve të mi e ca miqve të mi. Për më ka nimu dhe njerëz që si kam njoh fare në jetë reale. Për shumë më ka nimu Semi Dubai, pa e njoh. Ka nimu dikush tjetër. Shumica njerëzve janë varikarsa, janë rëpka. Thënë gjithë thënë të nimoj, unë nimoj, unë vje puna me i thënë nimo, të nimojnë kari. Si do. Jo ta pi dhe i got me eksër. Pra vazhdove tje, e se ju shiva motrat. Edhe i got kam i shishe para. Më vdek motra 4 shishe verë kam di. Do pim bidon, thot Fabio. O Fabio, unë se kam qef bidonin, po për ty ja shi motrën, e kisha pi bidonin me tyre. Më vdek familja, kur ta bëjmë atë festën që kena fol në privat bashk, a kupton, kena me pi me ty, kam për t'ja shi motrën, edhe mut do pirë. Do të pim në Athinë. Do vi jo Fabio, nga java tjetër mund t'jem anë nga Greqia vllai. Mami, Ha, mama. në shtëpia. Ku do ikësh ora? Shtëpia. Hajde shtrirë tash. Në shtëpia. Po do ikim bashkë ne. Hajde shtrirë. Hajde shtrirë. Qa u bë më dha? Në shtëpia. Kush jeni ju më dha? O, koza, që të kam? Kush janë këta më dha? Koza, këta qifsha Denisi, Bira këta se ju qifsha shiva motra, Denisi, kush jeni ju më këta qidha qifsha motra, kush ju Denisi, ka putu mër ju shifsha këta motra. qifsha Denisi, Qa ndodhi më ju shifsha motra, këta qa qifsha tu ndodhi? Denisi në pill. Po pidha motra, dini jashtë ju shiva racë. Po kush i bërë, po qa pidhin e motrës doni shtu mër ju shifsha motra. O ju shifsha motrat, o ju shifsha grat, o ju shifsha më të fortin e fisit. O ju shifsha, qin keni më gangsterin fis, ja shifsha grun pidh. Kush, qin ke më të fortin fis, ta shi grun, thuj. Kush është ai musteqa, që rri si pidh rëpsh, rri të bë si pidh zome, si gangsteri fisit, ta shi grun. A ngjove, ti pidhe dy gota, ta shi grun. Ta shi grun, mu më pjell. Jo po kam vra, jo po kam prej. Or të shi grun, mu më pjell, më plasi kari mu, ke vra, ke prej.